Ndërhiqja e presidentit serb Aleksandar Vučić nga pozita e kryetarit të partisë nuk ka kaluar pa u parë nga lupa mediave të mëdha botërore. Mediumi amerikan në Associated Press e ka komentuar si një taktik për të krijuar një lëvizje më të gjerë politike për shkak se po përballet me një val protestash antiqeveritare. Sipas analizës, kjo është një përpjekje e presidentit të Serbisë për të rigrupuar sa më shumë njerëz pas një dekade pushtet dhe pas presionit publik gjithmonë më shumë në rritje. Associated Press shkuan për protestat masive që po organizohen pas vrasjeve masive, akuzat e protestuesve drejt qeverisë, e cila sipas tyre është përgjegjëse për krijimin e një atmosfere me gjuhë urrëtie kundër kundërshtarëve politik, ndihmuar edhe nga fushata e pamëshirshme propagandistike për mediat kryesorë serbe. Agjencia amerikane shkruan se partitë opozitare janë zotuar të vazhdojnë protesta deri në plotësimin e kërkesave të tyre, të cilat përfshin shkarkimin e ministrit të brendshëm dhe kreut të shërbimit inteligjent, heqjen e licencave të transmetimit të dy stacioneve televizive proqeveritare dhe shkarkimin e organit të monitorimit të medias. Ndërkohë, për lëvizjen e re të presidentit të Serbisë ka shkruar edhe mediumi francez FP, duke thënë se mitingu i organizuar të premte ngjante me një fushatë elektorale. France Press citoi gjithashtu edhe deklaratën e drejtorit ekzekutiv të Qendrës për Zgjedhje të Lira dhe Demokraci, Bojan Klaçar, i cili ka thënë se Vučić dëshiron të sigurojë një mandat tjetër politik duke krijuar një lëvizje të re, edhe si një mënyrë për të kapërcyer krizat që potencialisht mund të shpërthejnë brenda partisë së tij. Profesori amerikan Eduard Joseph ka komentuar sërish zhvillimet në veri të Kosovës. Në një intervistë i ka thënë se tensionet e Ballkan përfshirë dhe trazirat në veri të Kosovës zgjidhen kur katër vendet e NATO-s ta njohin Kosovën shtet. E gjithë rëmuja e Ballkanit, duke përfshirë krizat e njëpasnjëshme në veri të Kosovës, përfundojnë me njohjen e saj nga katër shtetet mosnjohëse të NATO-s dhe njohja nga Ukraina mund të jetë një katalizator. Ka përmbledhur Joseph intervistën e ti për mes një postimi në Twitter. Joseph edhe gjaditës së djeshme ka analizuar tensionet në këtë pjesë të Kosovës dhe ka quajtur të nëzituar deklaratën e Departamentit Amerikan të shtetit për të dënuar veprimet e autoriteteve të Kosovës në veri. Si pas ti, dy gjëra mund të jenë të vërteta. Vučić mund të jetë i keqë dhe Kurti i papërgjegjshëm, por që si pas ti fajne ka Beogradi, pasi regjimi kriminal në veri sabotoj zgjedhjet e 23 prillit, vazhdoj bojkotin e institucion e vetë Kosovës dhe përmbysin në mënyrë flagrante marrëveshjen ligjërisht të detyrueshme të Ohrit. Duke folur për ngjarjet e të premtes ku kryetarët e rinj shqiptar u vendosën në objektet zyrtare komunale në Leposavić, Zubin Potok dhe Zveçan, ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević tha se Beogradi pret nga Quinti dhe komuniteti ndërkombëtar presion dhe dënim ndaj Albin Kurtit, të cilin e akuzoi siç rëndon bën Beogradi me veprime spastrimi etnik të pjesës veriore të Kosovës. Për serbët është e rëndësishme që paqësisht të shprehen kundërshtitë e tyre ndaj asaj që po ndodh, në veçantë në veri, pa ndonjë përshkallëzim të mëtejshëm, tha Vučević duke theksuar se nuk do të lejojmë një 17 mars si ai 2004-s, apo ndonjë tjetër stuhi. I pyetur rreth kërkesës së listës serbe që Beogradi të tërhiqet nga dialogu me Kosovën, ministri serb tha se do të shqytohet pozicioni i ardhshëm në dialog, po se nuk do të marrin vendime që çojnë në autizëm politik. Dhe pastaj gjithë faji të bjerë mbi Serbin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përmes një video mesazhi pasi pranoi se java që e lan pas, siç specifikoi që e mjaft e vështirë për palën serbe, ka paralajmëruar qytetarët e Serbisë se kjo javë do të jetë edhe më e vështirë dhe ka treguar se do ketë bisedime me presidentin francez Emmanuel Macron dhe kancelarin gjerman Olaf Scholz. Kemi shumë detyrime ndërkombëtare, biseda me të gjithë liderët europian nga Bratislava. Kishinjevi me Macron Scholz e deri në luftën për serbët në Kosovë ka shkruar Vučić në profilin e tij në Instagram duke shtuar: "Dua të falenderoj njerëzit për mbështetjen e tyre të madhe dhe për të kuptuar se sa shumë luftojnë për Serbinë tonë. Për ata që janë të friksuar, që pyesin veten nëse do dorëzohemi në presion, përgjigjja ime është: nuk ka dorëzim dhe dorëzimi nuk është menduar kurrë", përfundoi presidenti serb. Senatori amerikan Chris Murphy ka thonë se shpreson që Serbia të miratoj sankcionet perëndimore kundër Rusisë për shkak të pushtimit të Ukrainës, pasi në të kundërt nuk ka të ardhme në një aleancë me Moskën. Agresioni ndaj Ukrainës ka qenë një fatkeqësi absolute dhe besimi im është se Rusia përfundimisht do ta humbas këtë konflikt, tha senatori Murphy duke shtuar se e ardhmja e Serbisë është me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara dhe jo me Rusinë. Nuk ka të ardhme me Rusinë.
Rusin. Megjithse Serbia po kërkon zyrtarisht antarësim në BE dhe e ka dënuar në OKB pushtimin e Ukrainës nga anë e Rusis, Beogradi ka ruajtur marrëdhëniet e tij historikisht miqësore me Moskën. Serbia është gjithashtu një nga vendet e pakta me lidhje direkte ajrore me qytetet ruse dhe është pothuajse plotësisht e varur nga Rusia për furnizimet me energji. Kryenegociatori serb në dialogun me Kosovën Petar Petković e ka quajtur pushtim hyrjen të premte në objektet e komunave të katër kryetarëve të zgjedhur në veri. Ai e ka quajtur Hitler të vogël kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, duke shpresuar që ai do të ndëshkohet sipas tij nga mentorët e tij të huaj para se gjërat të shkojnë shumë larg. Petković paralajmëroi gjithashtu se një gjë e keqe po vjen dhe duke komentuar vendosjen e flamurit Kosovës në ndërtesat komunare u shpre. Dua t'i kujtoj Albin Kurtit se në 100 vitet e kaluara në Kosovë janë spikatur flamuj të ndryshëm pushtues, përfshirë atë të Italisë Mussolinit dhe flamurin e Hitlerit, por se populli liridashës serb i vendosi të gjitha ta flamuj aty ku i takojnë, në koshin e plerave të historisë, kërcënoi Petar Petković.